shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Mirimi i kthyer sërish të drejt për së drejti në apartamentin DXL, një duar të rritit fuqishme për këtë finale të çmendur të këtij show të humorit. Juli Visjan dhe Egi në skenë. Ju jeni orkestra më e çmendur që ka parë ndonjëherë kjo tokë e quajtur Shqipëri. Të ka ardhur momenti ta zëvendësoni të shefin tuaj. Po, për çfarë? Hajde mori, hajde. Po Visjan, për çfarë ardhëm këtu ne mos? Me Sinatos apo? Mfal. Se kuptoj kush është arsye që dikush mund të thrasin 3 pjesit për të bërë orkestër. A ka mundësi qetësi? Du qetësi. A ke nevojë për ndihmën? Jo, më vëlla, nuk kam nevojë për ndihmë. Oh. E çuna mos harroni do të zëvendësoni Albanon. Nuk e di më vëlla, fol me këtë, pse më pyet mua? Po unë pyes ata, unë do të fol me ty. Unë shefi. Ej, qetësi më servil. O servil. Unë bëj e kam fiksim shefin. E ke fiksim shefin. Po. I çon mesazhe pa marrë spektakli. Urime i thu. Po se e ka spektaklin e mirë, qëtësirë, po të mbaroj pra. Qa bëni më, qa bëni? Hajde i këtute, qa bëni më burë? Afroni këtu. Tashi. Ha. Sot, ka ardhur dita të thejmë një të vërtet madhët, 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 madhët fare. Ha, jepi. Do t'a zëvëndsojmë Albano. Nuk e kemi më shef. Qa? Qa jo. Thuti më? Zëvëndsoj shef. Prit, po shaj, servil. O, servil, o mu. O, o, servil. Servil. Shefi është mirë. Kam bërë një kontratë me një menaxher tjetër. Oh. Na ka dhonë lekët. Roft shefi i ri. Shefi jam unë mërbu. A, je ti. Shef. Ashu. Do na japi 50 euro. Të treve. Për të tre? Po. Oh. Dhe më thonë, 20 ti. 20 ti, 10 do i morë për vete. Një sekundë. Oh, jo, basha, basha. Jo me të futë me, o, lale. O, plago. O, plago, si u bërë në 25, s'morë gjohën më sënë, hej! O, ku të mja futi, jo. Ne, me no. Ok, dakor, ne bëjmë shu, 20, unë, 50, 50, pa, regu, pa. Ha, pra, shprasë këtu. Pa, pa, super. E, po siguracionet i paguke? I paguke, sirojt, tashi, mere, ku e kej kontrabasi, atë tromboni, ku e kej? E kam imaginar. Bra, gati. Hajt, atjerë, zonja dhe zotri, shefiri. Mirë tani, do t'i shefiri. E them unë, pusho. Elgin Dota në skenë, një duar drogitit të madhe. O Julian, o Julian. Julian, si të reagojmë, si të reagojmë? Elgid. Shiko. Ti ke marr përsipër me drejtosh këtë orkestër të çmendur. Distant, i çik kështu, demek që s'na bë përshtytje, që të fitoni pikë. Okej. U tha u bë. E kam mbledhur orkestra gati. Orkestrën e kam mbledhur, t'ju prezantoj Egi trombon. Si ke emrin? Kacidhja. Gert Kacidhja. Visjan. Përshëndetje, është kënaqësi e madhe që ju punoni me mua. Si dorë. Çfarë vegël e bjendi? Un jam gota, është një vegël kontemporane, gota. Unë e freskoj me gisht, edhe ajo pusho. Ajo lëshon një tip. Pse më kaq portë thonë? Ti e hiqin portë, hiq, o çuna, hiqi ti portë. Et gjetoj bodo fenomen! Ah, gjetoj ta këtu! E kam fiksim, pra, nuk është... Na falë se ishim i qikëshu. Mirë, okej. Okay. Në tha shefi... Orkesën e kemi gati, profesor. Siguracion, dhe rej pagush? Dilti. Plasim. Në lejnë pëmbushtasim. Hespa siguracionet. Mos punim në tesë, bëmë. Orkesra? Tashi, kjo është gotisti, a jeshtë në trombon? Trombon. Jo, vla. Jo, vla, duhet akoma. Akoma, do prap? Po, do ashtojmë. Për qa ke nevoj ti, vlaj? Kjo orkesën... Tre veta, tani unë e kam ndërmend të bëj një këngë për ditën e verës. Për ditën e verës. Mua më duhet një klarinetist. Një klarinetist? Po, që i bjen te... klarinetës. Në sekonda, vla, nga e seka do t'a sjellë. O, Andrea! O, Andrea! Haj, Juli. Hajde bëj klarinetën, plako. Shë të marrë në një gjemë, mbush. Duket se i gu nërë seka. A, erdi prapë. Mira kam... Pse u trembe më burë? Po jo më të merja në i vekër për klarinet, direkt. E ke gje klarinetin fix, plak. Po jo, meshe në i gjashkil që vlaj, jo atë. Jo, ore shumë i mirat shketi, është njashk. Mirë. Po, tjetër, do tjetër? Më duhet një violinçel. Violinçel? Po. O cubi! O cub! Hajde, ek, është violinçeli moj madhi të pelenës. Cubi. Hajde! O cub! Hajde, boj! Mere violinçeli me vete. Erdha. Ha, moj! O, Juli! Ha, moj, o, cup, po, po... O, qa bënë, ore? O, cup, po, qa, dil më i këshumi! Prit, o, bur, prit! O, fut e këshu, ja, ja! Ma, prit, prit! O, qa i t'u bëmë? A, ma, qa bënë? Qa i t'u bëmë, mërdresh, ma! Ma, ti! Prit, o, prit! Ikë, shë! Prit, o, prit! Dale, o, dale, se nuk është ashtë, prit! Ku, fu... Dale, o, Juli!
Qa i du bo mërë cup, o cup? Ka, Juli! Ore, Juli! Qa bën, ore? Qa i du... O cup, a ka mundësit? Prito! Po futu me begjit... Na. A, shumë, ikë, shumë, ecë, hajtë. A, shtu... O shef, o Julian! Juli! Duhet vish brëtë... Maestro! Qa bën, mo? Po nga nga trove me... Unë të nga trova! Nga nga trove... Urdo, violoncelli nga Tepelina. Kjo si ku ka mërë shkallë të palatit, do vëllë. Shë violoncelli, mo kjo. Shë violoncelli elektronik, shë elektronik. Më duhet edhe një harp. Një harp? Një harp. Një harp. Harp, me tela. Qa është harpa, mo? Elegante. Është baroke, është faksia. Baroke? Si instrument, por është diçka shumë e bukur. Shumë e bukur? Shumë e bukur. E kemi ne. O Eliona! O Eliona! Hajde! Hajde se do ky! Ja ku kena! Kjo është harpa mu? Jo harp, po harp fare! Okej, harpa... Kalo pak tu, afer, meje. Po qa do bëjon? Ti do shtri... Do ulesh. Do ulesh. Do rishun. Bete mur... Do rish... Afer meje. Asë gjëzën. Shikon, kur kam qenë vogël, kam qenë harpi. Atëherë, se shka shkrok këtu më këtu. Ju lutem, do bëjmë një këngë për ditën e verës. Patjetër, të lutem. Të gjithë në vendin. Po ndaj fare. Ju ndaj pak më rast se si do luni? Larineta. Fix, fare. Violoncelli? Do bëjmë këngë për ditën e verës, jo për ditën e vdekjes, tani. Jo për ditën e vdekjes. Unë vetëm këtë ditë bëj për vete. Mirë. Po të bën pun, po të bën pun iki u ta. Kuj ke instrumentit i vëllë? E kam me imaginar. Në zirë pak të ndjeri? Ma kap, atë notën ma kap. Okej. Ti vëllaj qarë... Unë jam në jazz band. Jazz band. Në bjeri pak të ndjeri? Po. Stop, Fritz, se kam në një. Ska nevoj. Shiko, mos më kaloa shumë, mos i shkel një artista të ri me kompë shumë. Mos e dhunon një artin këshu. Okej, ti djali? Shiko, unë duhet të afërkoj një orë gotën që të filloj. Mirë, vlaj. Ti fërkoje. A të filloj, të afërkoj. Fërkoje. Ti harpës, po, ti shtri rriti. Ti rrit. Të bëjmë një prof të piano? E bëjmë, gati. Gati? O, vlaj, apo pak. Kurdo? Apo pak. Po së shumë ku e koma. Që të bëmë, bur? Me mu e ke? Apo dhe ti, se se kom me të koma tjetër. Unë si kam ra akoma. Bjeri pra, se pra një të thash. A, okej. Mira. Hajde. Harpa, mos mu lodhë ti, harpa. Gati? Po. Albano, tregoj orkestrës se kush është maestra i vërtet i saj. Amo, vazhdoni më, oh. Vazhdoni më. Qa është këmë? Shht! What the fuck is going on here? Një sekund. Tashi, më falë, se jam dhe pak e trashtë kuptoj. Ti po të regon atë boxin aty, ti të regon Julin. Qa po përpiqeni të më falë? Aja ty, profesor. Me leje, shef? Thasun, shef? Servil! Servil! I ndërruar, shef! Juli sot da të rritin në mëngjes mua dhe e Glenin edhe na propozoj një gjë katile. Unë kundërshtova, isha i vetmi që kundërshtova për bërë këtë grup të ri me një tjetër shef të ri. Je artist, shef! Kjo është shef i ri? Po, shef. Po, kush është kjo? Elgit Dota. Servil mutë! Servil e vetë. Elgit Dota. Kushe? Elgit Dota. Pse në thua lale se ku thua Tupac Shakur? Elgit Dota.
Jo Tupac Shakur, vllai Tupac. Ti kush je? Unë. Unë jam Bobi këtu. Ti me këto flok Bobi? Unë me këto bëmik, me këto flok se me ato flok, pa flok fare. Votro. Në rregull? Një sekondë se do kthehem me ty. Po mirë më. Co pa plerash? Po ty të luta më. Rëmbysi erë seke, të luta të vje klarinet dhe serde. Po më pagua fugonin këta, e? Po ti moj, kontrabasi të pelenës. Të luta, hajde se ishe pa buk të bjander serde. Me ujtë të dy do sjaroj më vonë. Ti s'më këtë rastore, am i bindur. Po ti moj ti. I artist, shef. Po ti, po ti zhvege luandi, gura bijen, qa luandi? Doan harpë, në? Ty ting, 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 ting. Pa, hë? Ju dëgjoj pak deri ku keni arritur. Filloni çik me punë. Kemi bërë gjë, kemi bërë. Çfarë këngë keni bërë? Pa, do të maluani çik këngë, çfarë këngë është? Çfarë këngë është? Ditë vere. Ditë vere? Oh, pa. Ditë vere. Ditë ngrohtë da ashuris. Ma kujto atë lutjen në çati. Çe çi? Lutjen tënde. Stop, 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 stop. Ta të bine për budalamë. Ta të bine për budalamë, ditë vere sot. Ka marrë këngën ti me shiu i verës e ka bërë ditë e verës. A kemi bërë ne këtë morti, shiu i verës. Po, ja thash që fësë gjoj legendit. Te kemi bërë ne morti, shiu i verës, shiu i ngrosi ta ashturis. Më rratu, dhe mos të ndalo shi, e kam bërë unë. Do të kemi ato vëllime të gjë, kam bërë kam qenë i ri. Dhe gjo, a do të bësh këngë të hajrit, djallë, të të esti në artë, të të bëni jetë, të pa lek le kësone. Qo mene, hajde këtu, hajde, qo, qo, hajde, legin ato vekët, hajde këtu. Nuk duhet par orkestra si punëtor të tu, si sklevrit të tu. Orkestra do parë si një bashkësi, frutash dhe mbëlsira, si një gjë e mirë për të shijuar, dhe ti a i si hatë gjitha dirigenti, dhe meri me radhë një portokale, një mollë, një çokoladë, ti që dhe është këngëtari, deda, ha që mutke? Jam i lumtur për sot. Jesh i lumtur, pse, se është një mandarin dhe a i, një banane, një pjeshk, një frut, gjë, shkon vaj, ka. Ishte në konceptin e orkestrës. Tashi, shiko si bëhet kënga ditë e verës. Urdo, deda. Jam i lumtur, profesor. Mos ma merë servilisit, mor skuf! Shef! Fal, fal. Donit ju bëjt të dyve të palumtur, shumë sëllësisht palumtur? Jo. Kalim këngën. Ta shi, shiko këtu. Klarinet e ti? Po. Pa. Pam, pam, pa, pam, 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 Dite veres, pa, dite veres, pam, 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 që është këngë idiote, më po? O, këngë idiote, këngë idiote, këngë idiote, këngë idiote, uqa grove, uqa grove, uqa grove, uqa grove, e, u, Uqa gote, uqa gote, gote, uqa gote, uqa gote. Zonja dhe zotrinjë ishte Elgi Dota, një falenderim dhe një dota gjithë të fort për të. Ndërkohë, miru pasim. Nishtë të vini javës tjetër, miru pasim. Kjo ka qenë edhe apartimentin të bikste, për bërën e sotë me të ndërëj shumë, që ka qenë që me të zinë. Ju falenderit! Natë me mirë dhe miru pasim. Mos harroni takimin e të martës së ardhshme në Vision Plus në orën 20:45.